Unë u bejtirje gjithë shtetarët të distancohen nga çdo lloj incidenti, nga çdo lloj tensionimi dhe secili të shkojë të votojë i pandikuar nga askush dhe të shprehë vullnetin e tij. Kështu që duhet të gjithë të shërbejmë qetësimit të gjithë procesit deri në fund dhe të lëmë shtetarët të votojnë të qetë. Shpresoj edhe mediat mos japi pesh incidenteve, po të japi peshën që i takon këtij dimensioni mjaft qytetar dhe europian që po demonstrojnë shqiptarët sot. Mesazhi juaj për të pavendosurit? Mesazhi im për të pavendosurit është ky, që do të mbetet merak nëse nuk do të votojnë sot. Sepse zgjedhje ka patur do ketë çdo 4 vjet. Po nga nesër do kemi një Shqipëri tjetër të organizuar në mënyrë vërtet më europiane nga pikpamja territoriale administrative dhe mesazhi tjetër është pikërisht ai që kush nuk voton edhe shumë drejt për të ankuar dhe për të kërkuar llogari nuk ka. Kështu që të kenë drejt të ankohen, të kenë të drejt të kërkojnë llogari për zgjidhjen e problemeve tyre, duhet vend gjithë votojnë pa ndikuar nga askush.